السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين. और बदी का बदला की जाने वाली बदी के बराबर. Shpërblimi për të keqen është i njëjtë me të keqen që është bërë. Ai që fal dhe sjell përmirësim, shpërblimi i tij është tek Allahu. Padyshim, ai nuk i do të padrejtët. Është ajeti i Kuranit. Mësimi i Islamit në lidhje me ndëshkimin apo faljen e keqbërësit, gabimtarit, gjithnjë synon përmirësimin, qoftë ky gabim i vogël apo i madh, qoftë gabimtari a keqbërësi armik apo dikush tjetër. Islami sigurisht që ka konceptin e ndëshkimit, por njëkohësisht porosit edhe për faljen dhe tolerancën. Edhe ky ajet, siç e keni dëgjuar, jep të njëjtën porosi. Ai thot, ndëshkoni keqbërësin ose dëmtuesin, por edhe ndëshkimi që i jepet duhet të synojë përmirësimin e tij. Për sa kohë që synoni përmirësimin, do t'ju duhet të shqyrtoni përpara se ta ndëshkoni, se a do të arrini synimin tuaj apo jo. Pas shqyrtimit të gjendjes së gabimtarit, nëse shikoni se përmirësimi i tij qëndron në falje, faleni, dhe nëse shikoni se përmirësimi i tij qëndron në ndëshkim, atëherë ndëshkojeni. Zoti thot se edhe kjo falje juaja do t'ju mundsojë shpërblim të madh prej tij. Në fund të ajetit, duke thënë, sigurisht ai nuk i do të padrejtët, ai na bëri të qartë se nëse do të tejkalojmë masën e ndëshkimit, do të jemi të padrejt para tij. Ai thot, innahu la yuhibbu zalimin. Sigurisht, ai nuk i do të padrejtët.
Kështu që ky është parimi që na tregoi Kurani i famlart. Për sa i përket çështjes së faljes dhe të ndëshkimit, parim i cili mbulon çështjet edhe të jetës sonë të përditshme, edhe të qeverisjes së një vendi, edhe ato ndërkombëtare. Pra, ky është një themel i përmirësimit të mbar shoqërisë. Sipas Islamit, ndëshkimi i një keqbërësi duhet të synojë vetëm përmirësimin dhe ngritjen e tij morale. Ai thot të mos ngulni këmbë vetëm të ndëshkimi. Madje nëse shikoni se përmirësimi i keqbërësit qëndron në falje, faleni. Dhe nëse përmirësimi është në ndëshkim, atëherë ndëshkojeni. Dhe gjatë ndëshkimit duhet të keni parasysh në mënyrë të veçantë ta keni parasysh se ndëshkimi duhet të jetë aq sa ishte krimi. Nëse do ta kaloni masën, pra ndëshkimi është më i madh se sa krimi, atëherë jeni të padrejtë dhe Zoti nuk i do të padrejtët. Kështu që Islami ka dhënë një mësim të ndërmjetëm dhe jo të skajshëm siç kanë fetet mëparshme. Siç kanë dhënë fete mëparshme. Praktikën më të mirë të këtij mësimi e shohim në jetën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kur ai pa që keqbërësi ka bërë përmirësimin, e fali. Edhe në rastet kur keqbërësi ka qenë armik dhe mizor i skajshëm. Vallë, çfarë mizorish të mëdha i janë bërë atij, pra profetit, familjes së tij dhe sahabëve të tij. Por sa herë që armiku i kërkoi falje dhe e premtoi që do të kalonte jetën sipas porosive të Zotit dhe të dërguarit të tij, e fali, duke harruar çdo gjë që ai kishte bërë në të kaluarën. Në një hadith përmendet që një njeri mizor i quajtur Habar ibn Eswed sulmoi me ushtë të bijen e profetit, pra Zainebin, kur ajo po mërgonte nga Meka. Gjatë kësaj kohe ajo ishte edhe shtatzën. Jo vetëm që ajo u plagos nga sulmi, i dështoi edhe barra dhe pas pak ditësh plagët ja morën jetën edhe asaj. Për shkak të këtij krimi, për Habarin ishte lëshuar dënimi me vdekje. Në kohën kur profeti sallallahu alaihi wasallam e triumfoi Mekën, Habari u aratis. Por më vonë, kur profeti sallallahu alaihi wasallam u kthye në Medinë, ai mbriti në Medinë për ta atakuar atë dhe i tha se ishte aratisur nga frika se mos do ta vriste dhe ishte i vetëdijshëm se kishte bërë krime të mëdha dhe i ishte lëshuar edhe dënimi me vdekje. Ai shtoi, por kur mora vesh për mëshirën dhe faljen tuaj, erdha tek ju. Ai kishte bërë krime të mëdha dhe ishte nxjerr edhe dekreti për dënimin e tij me vdekje. Megjithatë, për shkak të faljes së madhe të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ai mori guximin të shkonte tek ai, t'i dilte përpara dhe t'i thoshte: "O i dërguari i Allahut, kemi qenë të zhytur në ignorancë dhe shirk, dhe përmes teje kemi gjetur udhën e drejtë. Dhe shpëtuam nga shkatërimi.
Ai tha, unë pranoj të gjitha krimet e mia dhe ju kërkoj që të më falni. Dhe Hazret Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam e fali edhe vrasin e së bijes dhe i tha, shko o habar, Zoti të ka bërë mirësi që të mundsoj ta pranoje Islamin dhe të bëje pendes të sinqert. Një tjetër dëshmi që gjejmë në histori është e një poeti që quhe Kab ibn Zuhair. Ai thurte vargje të pahishme ndaj grave muslimane duke u sulmuar nderin. Edhe për të kishte dalë dekreti i dënimit. Profeti sallallahu alaihi wasallam e triumfoi Mekën. Vëllezërit e Kabit e njoftuan për këtë dhe e këshilluan t'i kërkonte falje profetit sallallahu alaihi wasallam. Kështu ai shkoi në Medinë dhe bujti një natë te një miku i tij. Për namazin e sabahut mbriti në xhaminë e profetit dhe e fali bashkë me të. Më pas, pa ju prezantuar, e pyeti, o i dërguari i Allahut, Kab ibn Zuhairi erdhi i penduar dhe ju kërkon falje. A do ta lejoni të paraqitet? I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk e njihte me fytyrë, ose ndoshta ai kishte ardhur i mbuluar dhe për këtë arsye edhe sahabët nuk e dalluan dot. Si të qoftë, askush nuk e njohu atje. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ju përgjigj, po, le të vi. Unë jam Kab ibn Zuhairi, ju përgjigj ai. Sapo e tha këtë, u ngrit një ensar dhe u bë gati ta vriste, sepse për të kishte dalë dekreti i dënimit me vdekje për shkak të krimeve të mëdha që kishte bërë. Por i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam si mëshire përkryer i tha ensariut, lëre të lirë, sepse ai ka ardhur për të kërkuar falje. Më pas, ai këndoi një vjersh profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe profeti i dha si shpërblim çarçafin e tij të bukur. Ky pra ishte një armik për të cilin kishte dalë vendimi i dënimit me vdekje, i cili erdhi te profeti sallallahu alaihi wasallam dhe jo vetëm që e shpëtoi veten, mori edhe shpërblim. Kështu ka plot ngjarje që shohim në jetën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ku për hir të përmirësimit i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam fali armiqtë e vet, armiqtë e të afërmve të vet dhe armiqtë e Islamit. Por aty ku ishte i nevojshëm ndëshkimi, i ndëshkoi. Pra, synimi i kësaj porosie gjithmonë është përmirësimi dhe jo hakmarrja. Hazret Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam në mjaft vende e ka shpjeguar këtë ajet, i cili është ajeti i 41 i sures Ash-Shura. Na rezulton se në 13 libra të tij ai e ka shpjeguar ajetin në fjalë, por mund të jenë edhe më shumë. Dhe në këta libra më shumë se 20 herë gjejmë shpjegime të ndryshme të tij. Gjithashtu, ai e ka komentuar këtë ajet edhe në mjaft fjalime të tij. Në filozofinë e mësimeve të Islamit, duke treguar filozofinë e ndëshkimit dhe të faljes, ai thot: dëmshpërblimi i veprës së keqe është aq sa është dëmi i saj. Por nëse dikush ja fal gabimin, duke gjykuar
se fajtori mund të përmirësohet nga falja, pra duke parë se nuk bëhet në një sherr dhe falja është tamam ajo që duhet bërë, atëherë ai do ta gjejë shpërblimin e faljes së tij. Thot, ky ajet tregon që mësimi kuranor për ne nuk është që në çdo rast pa arsye të tolerojmë të keqen dhe të mos dënohen të ligjt dhe mizorët, por është që ne ta shqyrtojmë situatën për të parë nëse ajo na bën thirrje për falje apo për dënim. Pra, duhet të zgjedhim alternativën që me të vërtet shkon në favor të fajtorit edhe të njerëzve të tjerë. Disa herë fajtori edhe pendohet nëse i falet faji, por mundet që nga falja ai merr më shumë guxim. Pra thot, por edhe mundet që nga falja ai merr më shumë guxim për ta përsëritur gabimin. Kështu që Zoti i lartësuar thot që nuk duhet të formoni shprehi që gjithmonë të falni verbërisht, por duhet ta shqyrtoni mirë situatën për të parë se ku qëndron mirësia e vërtet, në falje apo në ndëshkim. Pastaj të veproni sipas asaj që është më e përshtatshmja dhe më e duhura. Kur studiojmë shoqëri të ndryshme njerëzore, gjejmë se ka disa njerëz që janë të prirë për hasmëri. Madje mbajnë në zemër hasmëri të gjyshërve dhe të tërgjyshërve të tyre. Po ashtu, disa njerëz e teprojnë faljen dhe tolerancën tej mase, nga njëherë duke kaluar edhe kufijtë e paturpësisë dhe praktikojnë shmangje dhe anashkalim të tillë që janë krejtësisht kundër dinjitetit, sedrës dhe dëlirësisë. Madje ato e njollosin ndershmërinë në atë mënyrë sa që u vjen turp gjithë njerëzve të tjerë. Pikërisht për shkak të këqijave të tilla, Kurani famlart ka vënë kushtin e përshtatshmërisë për realizimin e çdo virtyti dhe nuk ka pranuar asnjë virtyt që realizohet pa të. Pra, ky është principi i mësimit të Islamit në lidhje me ndëshkimet, i cili të porosit që të gjesh mirësinë dhe përmirësimin. Herë falja bëhet mirësi, sepse ajo e sjell përmirësimin, dhe herë po falja bëhet ligësi, sepse pikërisht ajo i shton guxim atij që ka bërë krimin. Po ashtu, herë ndëshkimi bëhet mirësi, madje edhe për të ndëshkuarin, sepse i del si pengesë në rrugën e tij për të bërë krime të tjera dhe kështu i shpëton jetën. Në rastet kur i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam fali kriminalët, nga të cilat dy shembuj ju kam përmendur, shohim që ata sollën ndryshim rrënjësor në jetën e tyre. Ata që ishin kriminal dhe armiq të Islamit, pasi morën faljen, u bën ndihmës të tij, u bën shërbëtor të Islamit. Sipas Islamit, duhet bërë ajo që është më e mira për gabimtarin. Pra, Islami është një fe kaq e përsosur që tregon bindshëm rëndësinë e mësimeve të tij në çdo kohë. Ata që pretendojnë sot të jenë flamurtar të drejtave të njerëzit në botë, kanë marrë një rrugë të skajshme. Në emër të simpatisë ndaj njerëzve, edhe kriminalëve u jepet kaq shumë mbështetje sot,
saqë ata e humbin ndërgjegjen e tyre që kanë bërë krime. Vrasit me pagesë apo kriminalë të tjerë mburen me krimet e tyre, aq shumë saqë për ta jeta e të tjerëve nuk ka asnjë vlerë. Të tillët natyrisht që duhet të dënohen me vdekje, përveç se nëse familjarët e të vrarve vetë i falin. Por në Perëndim, në shumicën e shteteve, në emër të drejtave të njerëzit, dënimi me vdekje nuk aplikohet. Shtetet kanë ndryshuar ligjet e tyre për ta hequr këtë dënim. Por nga ana tjetër, nuk përmirësohen as njerëzit që bëjnë krime, madje shtohen në mizori çdo ditë më shumë. Në skajin tjetër gjenden vendet islamike ku kryengritësit kurrizojnë krerët e qeverive të tyre, në vend që të bëjnë gjyq të mirëfillt kundër tyre e t'u japin dënimin që u takon, nëse vërtet e meritojnë dënimin, i vrasin në mënyrë makabre. Kur vendasit dhunojnë liderët e tyre, zakonisht ata kanë mbështetje nga disa forca të jashtme dhe gjithçka bëhet nën komandën e tyre. Islami nuk lejon që njerëzit të anojnë nga skajet për sa u përket ndëshkimeve. Zoti i Madhërisëm gjithashtu porosit që në ndëshkim nuk duhet bërë dallim midis të pasurve dhe të varfërve, dhe se duhen hartuar disa parime e rregulla për të. Në jetën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, në periudhën medinase, shohim modelin e tij se si ai qeverisi Medinën dhe edhe kalifët e drejt pas tij. Ata kanë treguar se si duhet të jetë ndëshkimi edhe cili duhet të jetë filozofia e tij. Hazrat Mesihu premtuar Islam cek edhe një pikë tjetër. Ai thotë se nuk duhet parë vetëm se çfarë është e mirë për të dënuarin, por nganjëherë duhet parë edhe të mirën e shoqërisë. Nganjëherë na duhet të sakrifikojmë një gjë të vogël për diçka të madhe, për kauzën e mbar shoqërisë. Prandaj, duke dhënë dënimin, duhet kemi parasysh se çfarë ndikimi do të sjellë ai dënimi i caktuar në shoqërinë në përgjithësi. Nganjëherë falja bën ndikim negativ në shoqëri dhe njerëzit fillojnë të thonë, shiko se si një kriminal kaq i madh është lënë i lirë. Ata që kanë prirje për të bërë sherr gjejnë mbështetje dhe vijojnë të bëjnë sherr, sepse e dinë që i pret falja. Kjo sjellje padyshim i bën më të fortë e më të guximshëm kriminalët. Po ashtu shqetësimi dhe ankthi rritet te të pafajshmit. Shoqëria në përgjithësi ndjen shqetësim dhe edhe njerëzit kërkojnë metodat e tyre për ta larguar këtë shqetësim. Shpesh mbajnë mjetet vetëmbrojtëse, por në vendet ku ligji nuk funksionon ose është i dobët, njerëzit përfundojnë edhe në vetë gjyqësi. Një situatë e tillë fatkeqësisht ka kapluar pjesën ndërmuese të vendeve islamike, pavarësisht nga mësimi i shkëlqyer i Kuranit që ata e kanë përpara.
sjellja jo e drejtë e faljes dhe ndëshkimit ka luajtur rolin e vet për të krijuar kriminal. Hazrat Mesiu premtuar selam thot: një aspekt shumë i rëndësishëm që duhet mbajtur parasysh gjatë faljes apo ndëshkimit është se çfarë ndikimi do t'i bëjnë ato shoqërisë. Nëse faljet kanë filluar t'u japin guxim kriminalëve, aty ka nevojë për ndëshkime. Në një vend tjetër, duke krahasuar mësimin e Islamit me atë të Teuratit dhe të Ungjillit, Hazrat Mesiu premtuar selam thot: Hazrat Mesiu premtuar selam thot: Ungjilli thot që nuk duhet të luftosh të keqen. Ky mësim qëndron në një skaj dhe përveç disa rasteve të veçanta, njeriu nuk e praktikon dot. Në skajin tjetër qëndron mësimi i Teuratit dhe edhe ai mbulon vetëm një aspekt, duke thënë: jetë për jetë, sy për sy, vesh për vesh dhe dhëmb për dhëmb. Aty nuk përmendet falja as pak. E vërteta është që këta libra u përkisnin kohrave të veçanta dhe popujve të veçantë. Por sa i bukur është mësimi që na paraqiti Kurani famlart, i cili gjendet larg dy skajeve dhe është edhe në përputhje me natyrën njerëzore. Për shembull, Kurani famlart thot në shpërblimi për të keqen është i njëjtë me të keqen që është bërë. Por ai që fal duke synyer për mirësimin, shpërblimi i tij është tek Allahu. Mesiu premtuar selam vion: shikoni se sa i pastër është ky mësim, që nuk i përket asnjërit skaj. Lejohet ndëshkimi, por njëherësh ju nxit që ta falni, duke thënë se shpërblimin e saj do ta gjeni tek Allahu i Madhrishëm. Pas atyre dy modeleve të lartë përmendura, thot Mesiu premtuar selam, pas atyre dy modeleve të lartë përmendura, ky është modeli i tretë që i ka paraqitur Kurani famlart botës. Një njeri i sinqert është i obliguar t'i krahasojë ato dhe të gjykojë se cilin prej këtyre mësimeve e pranon natyra njerëzore dhe cilin e përzë. Pra, është mësimi i Islamit ai që paraqet zgjidhjen e problemeve të botës në çdo kohë, qoftë në lidhje me ndëshkimet apo në lidhje me ndonjë çështje tjetër. Islami thot që kur të falni dikë një herë, nuk duhet të keni më urrëtie dhe mëri ndaj tij. Disa njerëz ushqejnë urrëtie të trashëguara prej brezash, siç e përmendi Mesiu premtuar selam. Disa njerëz ushqejnë urrëtie të trashëguara prej brezash, saqë nuk harrojnë se çfarë i kishte bërë gjyshit të tij, gjyshi i filanit, dhe nuk e falin. Hazrat Mesiu premtuar selam thot se nuk është as pak shenjë e besimtarit që ai të ushqejë urrëtiet e vjetra. Cili ishte modeli i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam në lidhje me këtë? Hinda, gruaja e Abu Sufjanit, në betejën e Uhudut dhunoi kufomën e xhaxhait të profetit sallallahu alaihi wasallam, duke i shkulur veshët, hundën dhe organet e tjera dhe duke i kafshuar mëlçin. Ajo te i kaloi çdo kufi të mizorisë dhe të barbarisë. Megjithatë, në kohën kur profeti sallallahu alaihi wasallam e triumfoi Mekën, ajo erdhi e mbuluar tek ai dhe u ul bashkë me besimtarët e tjera. Nuk vinte dot e zbuluar, sepse edhe asaj i kishte dal vendimi i dënimit me vdekje
për shkak të krimeve që kishte bërë. Ajo bëri edhe bejtin përpara profetit sallallahu alaihi wasallam dhe u bë muslimane. Gjatë këtij takimi i bëri disa pyetje profetit dhe profeti sallallahu alaihi wasallam ja njohu zërin dhe e pyeti: "Mos je Hinda, gruaja e Ebu Sufjanit?" "Po," ju përgjigj ajo. "Por tashmë jam bërë muslimane me zemër të plot." Duke thënë këtë, ajo i kërkoi profetit sallallahu alaihi wasallam që ta falte për krimet e mëparshme. Profeti sallallahu alaihi wasallam e fali. Kjo gjë i ndikoi kaq shumë saqë ajo u bë edhe më e sinqert. U kthye në shtëpi, bëri zgar 2 qingje dhe ja solli profetit sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: "Nuk kam shumë bakti këtë ditë, prandaj pranojeni këtë dhuratë modeste nga ana ime." Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam bëri lutje për të: "O Allah, jep bereqet në baktin e Hindas." Fal lutjes së tij, thuhet se ajo pati kaq shumë bereqet në baktit saqë nuk kishte mundësi t'i mbante të gjitha. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam thot: "Në njërin anë ka njerëz që nuk janë mësuar fare me faljen, pra që mbajnë gjallë hasmërit e gjyshrëve e të stërgjyshrëve të tyre. Dhe në anën tjetër ka të tillë që janë bërë të paturpshëm në emër të faljes. Pra, nuk duhet të kalojmë edhe masën e faljes. Dhe as nuk duhet të bëhet mizoria. Nëse dikush sulmon nderin e vajzës apo të motrës së dikujt, duhet bërë çdo gjë brenda ligjit dhe fajtori nuk duhet falur. Andaj, duhet të përpiqeni të kuptoni se ku mbaron caku i faljes dhe ku fillon ai i paturpsisë. Megjithatë, kushti është që asnjëherë nuk duhet ta merrni ligjin në dorë. Siç u thash, Hazrat Mesiu premtuar selam në vende të ndryshme ka folur rreth kësaj teme. Do t'ju paraqes disa citate të tjera të tij, të cilat në shikim të parë ju bëjnë përshtypje se janë përsëritur, por çdo herë ai ka sjell një aspekt të ri rreth temës në fjalë. Në një vend ai thot: "Shpërblimi për të keqen është i njëjtë me të keqen që është bërë. Ai që fal me qëllim që të sjellë përmirësim dhe jo për keqësim, Zoti është i kënaqur me të dhe do t'ia jap shpërblimin e tij." Kështu që, sipas Kuranit, nuk është i pëlqyer ndëshkimi në çdo rast dhe as falja nuk është e pëlqyer në çdo rast. Që të dyja duhet t'i bëni atje ku duhet. Natyra, Mesiu premtuar selam vion, natyra e ndëshkimit dhe e faljes nuk duhet të jetë e shthurur, por e gërshetuar me nevojën dhe rastin. Ky pikërisht është kuptimi që na jep Kurani. Zoti e pëlqen njeriu që ka qëllim të mirë dhe që me anë të veprës së tij synon përmirësimin. Një i paturpshëm me faljen e tij nuk e kënaq Zotin dhe as ai që synon të hakmerrët. Pra, në të dyja rastet, njeriu nuk duhet të prek kufirin e paturpsisë. Pra, në këtë mënyrë duhet të gjykojë njeriu, duke mbajtur parasysh të dy kufit. Edhe përgjegjësit në xhamat këtë mësim duhet ta aplikojnë. Përgjithsisht e aplikojnë. Megjithatë, nganjëherë kur më vijnë çështjet me rekomandimin e ndëshkimit, nuk them se vjen era e hakmarrjes, por rekomanduesit anojnë nga ashpërsia dhe ka edhe raste
kur anojnë nga falja më shumë se sa duhet. Kjo sjell prishje të tjera. Prandaj, as ndëshkimi nuk është i pëlqyer dhe as falja. Pëlqimi i Zotit është i pëlqyer dhe ai vjen atëherë kur synohet përmirësimi. Për këtë arsye, përgjegjësit përkatës, qofshin ata të umuri amas apo të qazaut, çdo çështje duhet të shqyrtojnë me thellësinë e duhur përpara se të japin vendimin a rekomandimin e tyre. Ky është ai sistem i vërtet të cilin në rast të parë ne duhet ta krijojmë brenda xhamatit tonë. Ata që synojnë pëlqimin e Zotit, padyshim që atyre do t'u duhet t'i kërkojnë edhe ndihmë Allahut përmes lutjeve. Kështu që çdo vendim nga përgjegjësit duhet të merret pas lutjes dhe shqyrtimit të thellë dhe më pas t'i dërgojnë kalifit të kohës, në mënyrë që të sigurohet mbrojtja e atij që gjykohet, po ashtu të sigurohet edhe sistemi i xhamatit dhe në mënyrë që asnjë vendim në xhamat të mos bëhet shkak i nxitjes së shqetësimit tek antarët. Në librin e tij Nesim e Dawet, Hazrat Mesiu premtuar selam komenton këtë ajet, koment të cilin duhet ta lexojnë edhe jo muslimanët për të kuptuar realitetin e mësimeve të Islamit. Ai thot, nëse dikush ju dëmton, për shembull ju thyen dhëmbin apo syrin, ndëshkimi i tij është po aq sa dëmi që ju ka shkaktuar ai. Por nëse shikoni se falja juaj do ta përmirësoj fajtorin, për shembull ai të heq dorë nga dhuna, atëherë ajo është më e mira dhe ajo do t'ju sigurojë shpërblim prej Zotit. Shikoni pra, vijon Mesiu premtuar selam. Ky ajet është i baraspeshuar në të dyja krahët, duke kushtozuar faljen dhe ndëshkimin me nevojen, e cila është të gjykohet sipas rastit. Sipas këtij ligji, plot urtie funksionon sistemi i gjithësisë. Mesiu premtuar selam vijon, këtë duhet ta ndjekim edhe ne, që të zbatojmë edhe ngrohtësinë, që të kemi edhe ngrohtësinë edhe ftohtësinë. Kjo është mençuri, siç mund të vini re, për shembull, ne nuk bëhemi strikt për të ngrënë të njëjtin ushqim për ditë, por ham ushqime të ndryshme, të ftohta e të ngrohta, siç na kërkon koha. Gjatë verës, preferencat tona për ushqimet ndryshojnë nga ato gjatë dimrit. Edhe mjekët na tërheqin vëmendje që të kemi një dietë të balancuar. Përveç kësaj, edhe Zoti i Madhrishëm i ka krijuar ushqimet në bazë të stinëve. Ky është ligji i natyrës dhe duhet zbatuar edhe këtu. Mesiu premtuar selam vijon, në të njëjtën mënyrë, gjatë dimrit vishemi ndryshe, ndërsa gjatë verës ndryshe, duke u përshtatur kohës. Në të njëjtën mënyrë edhe gjendja jonë morale kërkon ndryshime. Hazuri këtu shton, me qëra fjala për veshjet, do të doja të shtoja se gjatë verës këtu në Perëndim, njerëzit, sidomos femrat, vishen shumë pak për të mos thënë as pak. Kurse gjatë dimrit veshin palto, mbajnë edhe kapuq dhe shall, dhe veshja e tyre duket shumë e përshtatshme. Por nëse gratë muslimane nëse mbulojnë kokën edhe gjatë verës, njerëzit i paragjykojnë dhe thonë se Islami
po ua heq të drejtat. Madje e kanë zmadhuar kaq shumë këtë çështje sa që shteti ka ndërhyrë në të, duke sankcionuar ligje kundër mbulesës muslimane. Dhe kjo ndërhyrje nuk synon përmirësimin, por bën vetëm padrejtësinë. Ditët e fundit, kryeministri dha një deklaratë që qeveria po mendon për të nxjerrë ligj që gratë që punojnë në vendet publike të mos mbajnë mbulesën, përndryshe do të hiqen nga vendi i punës. Kështu, ligjet e qeverive të kësaj bote kanë kaluar në një ekstrem, dhe kjo pikërisht shkakton çrregullim dhe shton ankth tek njerëzit. Islami thot se mos vendosni ligje që u ashtojnë ankthin njerëzve, por hartoni ligjet që janë në dobi të shoqërisë. Dhe ato pastaj sjellin edhe pëlqimin e Zotit. Ti kthehemi fjalës së Mesihut premtuar selam, ai vjon. Në të njëjtën mënyrë edhe gjendja jon morale kërkon ndryshime. Në një moment të caktuar duhet të tregojmë fuqinë tonë, dhe aty butësia dhe falja e prishin punën. Dhe në një moment të caktuar duhet të jemi të butë dhe të përulur, kur shfaqja e fuqisë duket vetëm kafshëri. Kështu që çdo gjë duhet të jetë sipas vendit dhe kohës. Ai që nuk i merr parasysh nevojat e kohës është shtaz dhe jo njeri, dhe është i egër dhe jo i civilizuar. Duke treguar urtinë e këtij mësimi, Mesiu premtuar selam ka dhënë shembullin e ushqimit, siç e keni dëgjuar. Njeriu nuk përdor një ushqim të caktuar çdo herë. Specialistët e ushqimeve u japin një listë të gjatë të sëmurëve. Pra, specialistët e ushqimeve u japin të sëmurëve një listë të gjatë, duke treguar se çfarë ushqimesh duhet të konsumojnë. Sepse sipas tyre ajo përmbajtje është ilaç për ta. Mesiu premtuar selam thekson se pikërisht ky ligj funksionon edhe për gjendjen tonë morale. Ai thot se në një rast të caktuar butësia dhe falja e prishin punën, dhe në një tjetër ashpërsia e prish punën. Këtë ligj duhet të aplikojë njeriu edhe në çështjet e tjera. Falja dhe ndëshkimi duhet të synojë përmirësimin e autorit të krimit apo të gabimit, dhe vendimi duhet të jetë në përputhje me natyrën njerëzore, dhe ky pikërisht e dallon njeriu nga shtazët. Në një vend tjetër, Hazret Mesiu premtuar selam thot: Kurani famlart nuk e ka lejuar faljen dhe tolerancën vend e pa vend, sepse kjo e prish moralin e njeriut dhe shoqëria e tij shthuret. Ai ka porositur faljen që sjell përmirësim. Kjo pra është një çështje shumë e rëndësishme. Nëse falja dhe toleranca bëhet vend e pa vend, do të prishet sistemi i shoqërisë, duke e bërë njeriu të dalë nga kufit. Për këtë arsye, ata që marrin dënime për të sjellë përmirësimin në veten e tyre, duhet t'i kushtojnë vëmendje përmirësimit dhe t'i kërkojnë falje Zotit. Në xhamat ndëshkimi asnjëherë nuk jepet me frymën e hakmarrjes, siç ju kam thënë edhe më përpara, por jepet me synimin e përmirësimit. Ky duhet jetë qëllimi i masave, dhe ky është. Gabojnë edhe përgjegjësit, por edhe njerëzit. Pra, kur ndodh ndryshe, gabojnë përgjegjësit, por edhe njerëzit. Nëse çdo njeri do të bëjë një analizë në jetën e tij të përditshme,
se si ai mendon për tjetrin dhe si për veten, kjo do ta bëjë shoqërinë më të bukur, më të këndshme. Kryesorja është që në çdo çast duhet të mendojmë se si mund të arrihet pëlqimi i Zotit të Madhërisëm. Kur do të ndodh kjo, atëherë mund të vijë përmirësimi. Në një vend tjetër, Hazrat Mesiu premtuar selam thot: shpërblimi për të keqen është i njëjtë me të keqen që është bërë, por nëse dikush e fal gabimin dhe falja e tij synon përmirësim tek gabimtari, ai ka shpërblimin e tij tek Allahu i Madhërisëm. Nëse do të falni vjetësin, nesër ai do të bëhet grabitës. Për këtë arsye, ai duhet të ndëshkohet. Por nëse keni dy shërbyes dhe njëri prej tyre është i tillë që qoftë një shikim mospëlqyes do ta turpërojë atë dhe ai do ta përmirësojë veten e tij, ai nuk duhet të ndëshkuar rënd. Pra, disa njerëz e kuptojnë vetëm me shenja. Atyre u mjafton një shenjë, një qortim me shenjë. Por një tjetër, thot Mesiu premtuar selam, por një tjetër që qëllimisht bën sherr, nëse do ta falni, ai do të prishet akoma më shumë. Ai mund të përmirësohet vetëm nga ndëshkimi. Më thoni pra, cili mësim është i përshtatshëm? I Kuranit famlart apo i Ungjillit? Çfarë na kërkon ligji i natyrës? Ai na kërkon të kemi parasysh nevojën e kohës. Mësimi që falja të synojë përmirësimin e njeriut është i pashoq dhe njeriu të civilizuar do t'i duhet ta zbatojë këtë mësim përfundimisht, thot Mesiu premtuar selam. Dhe ai thot, po ky mësim i ashton njeriu forcën e gjykimit, të menduarit dhe të largpamësisë. Pra, bota e sotme akuzon se Islami e kufizon njeriu, duke e ndaluar të mendojë e të thellohet, ndërsa Mesiu premtuar selam thot se merrni si shembull vetëm këtë porosi dhe do të kuptoni se sa shumë ju rritet largpamësia, ju shtohet forca e të menduarit e të gjykuarit. Ai vijon, nëse shikoni se ka dobi në falje, faleni. Por nëse autori i gabimit është i lig dhe shergji, atëherë veproni sipas asaj që thot Kurani, që jazau sayyiatin sayyiatu mithluha, që shpërblimi për të keqen është i njëjtë me të keqen që është bërë. Edhe në çështjet e tjera, Islami ka mësime të pastra, të cilat në çdo kohë janë të qarta si drita e diellit. Kështu që duhet t'i kemi parasysh këto dy pika dhe t'i kemi parasysh që të sjellim përmirësimin, të ndalojmë të këqijat, të përhapim frymë paqeje dhe sigurie në shoqëri dhe më e rëndësishmja që të arrijmë pëlqimin e Zotit të Madhërisëm, sepse ai nuk i do të padrejtët. Allahu i Madhërisëm na bëf t'i kuptojmë porositë e Kuranit e t'i zbatojmë ato. Pas namazeve do të udhëheq një xhenaze gajb, e cila është e Bilal Mahmudit, të birit të Mumtaz Ahmed Sindi, që është nga lagja Darul Yemen Gharbi e Rabwas. Bilal Mahmud sahibi është martirizuar gjatë natës së 11 janarit të vitit 2016. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sigurisht jemi të Allahut dhe tek ai do të kthehemi. Teksa po kthehe në shtëpi gjatë natës, erdhën disa njerëz të panjohur me motor dhe e qelluan me armë zjarri. Sipas të dhënave, ai po kthehe afërsisht në orën 9 të darkës nga dyqani i tij, që ndodhet në tregun Bilal, dhe kur ishte në një kthes, motoristët e panjohur e qelluan dhe morën rrugën e Aratis. Bilal sahibi mori 5 plumba në trup, 2 prej të cilëve në kokën e tij. Ai u dërgua në spitalin Fazle Umar për të marrë ndihmën e shpejtë dhe më pas u dërgua në spitalin Alaid të Faisalabadit, ku mjekët ende nuk kishin filluar operacionin që t'i nxirrin plumbat nga trupi i tij, që ai ndroi jetë. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bilal sahibi lindi në vitin 1989 në Got Bilal Nagar,
që është afër rrethit mirëpurhas. Ai bënte pjesë edhe në grupin e bekuar të Wakfenau, pra ndër ata fëmijë që janë të dedikuar përpara lindjes së tyre nga prindërit e tyre. Shkollën e mesme e kreu në vitin 2003, pastaj i ndroi jetë babai dhe më pas familja e tij u vendos në Rabwa. Në 2008 e ripërtëriu dedikimin dhe filloi të shërbente në zyrën e vasiatit të Sadr Anjuman Ahmedias, ku do të shërbente deri në vdekje. Përveç shërbimit në xhamat, ai kishte një dyqan të vogël ku punonte pasditeve. Në lagjen e tij ai shërbeu në pozicione të ndryshme të xhamatit dhe këto ditë ishte edhe sekretari i vasiatit në lagje. Indjeri u martua në prill të vitit 2015. Bashortja e tij është shtatzën në këtë kohë. Allahu i madhrishëm e bekofte edhe atë, si dhe fëmijën e ardhshëm. Bilal sahibi ishte shumë njeri i dëlir, i sinqert, i dhemshur dhe i shoqërueshëm. Punën e tij e bënte me seriozitet dhe me bindje ndaj përgjegjësve. Kishte lidhje të fortë me kalifatin, me çdo kënd sille me respekt dhe dashuri. Ai ishte shumë i dashur në fisin e tij. Ishte shumë i lidhur me të ëmën dhe motrat e tij. Ai la pas bashkëshorten, zonjen Mubashira Bilal, nënën, zonjen Mubareka Mumtaz, një vëlla dhe 2 motra. Sekretarit e Mejlis Karperdazit, edhe ai që është aktual, edhe paraardhësi i tij, kanë përmendur një zëri që Bilal sahibi jo vetëm që ishte shumë i zgjuar, por edhe shumë punëtor. Sipas tyre, asnjëherë nuk ndodhi që ai të ishte treguar për tac apo të kishte bërë ndonjë shkelje. Gjithmonë shërbente i buzëqeshur, në zyrë vinte me përpikëri dhe çdo punë që jepe e bënte shumë shpejt. Pak janë shërbyes të tillë të cilët gjithmonë të jenë të buzëqeshur, të kenë punë vetëm me punën e tyre, të jenë edhe të bindur, siç ishte Bilal sahibi. Punët e xhamatit i bënte me pasion. Nesir sahibi, i cili është sekretari aktual i Mejlis Karperdazit, shkruan që dëshmori kishte lidhje kaq të fortë me kalifatin sa që ne e shikonim me lakmi. Allahu i ngrit nivelet në xhenet dhe familjarëve të tij u dhënë durim dhe kuraje. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.